Edhe një ditë lija ujit, që thirrni ju, apo? Po, lija ujit. Më patë nxënë lija ujit. A mos kom mujt me lënë skenën, e kena bo skenën, tani kom shku në spital. Okej. Sa përkrahëse ka qenë familja, Nur, kur ti Janë konë tepër mrapa meje, sidomos mami. Mami në qatë momentin e kom pas çdo minut afër, kur s'më ka lënë keq, kur s'më ka lënë anash, gjithë e kom pas afër, edhe falenderoj tepër shumë për qësan mamit tem. A është shumë e lehtë me u bo pjesë e serialave turk, nëse jeton në Turqi, se aktor ka pa fund, seriale ka pa fund, ku i gjeni të ato aktor? Drejt me kallzu nuk ka edhe qaq lehtë, se populli Turkisë e dini shumë kanë njerëz, edhe nëse që shkon qashtu keti shumë konë aktore, po është pak edhe me dash qatë punë edhe me jetu në serial, se tash ti më jap mu skenës, unë nuk jetoj qatë sen, nuk muj me jep, për shembull, shkus me rita, që thuni jo Shikuesit? Po, qatë senën, emocionin, a din, që ata do të pak më konë në këtë punë. Okej, dhe mirë bën, fakt, ë? Edhe të shkon shumë, për hir të vërtetës të shkon shumë. Nur.